Njoftime si ky janë gjithur në gjithë objektin e komunës së Podujevës. Me të, i tërhiqet vërejtja të gjithë atyre personave që nuk e bëjnë regjistrimin e të porsalindrëve e të vdekurve deri me datën 2 maj të këtij viti do të gjobiten. Qytetarët që kanë filluar të regjistrojnë më njëherë familjarët e tyre thonë se ky vendim është më i drejti deri më tash. Po, me të vërtetë është e drejtë. Se duhet me pas edhe shumë pa regjistruar. I do në ta bo kurur me grua, i do në që ashtu pun të asgjo, që të e... Gjdo njeri që linë, duhet mu regjistruhe. Po edhe aji që vdes, duhet mu që regjistruhe. Kupta? Na kemë shumë probleme me këtë sene, për shavull në prezgjeve, po i bjen njëzit me cilë të atave që ata janë vdekën, po votohet. Ndërkaq, si pas koordinatorit të fshatrave, vendimi për t'i detyruar shtetarët i regjistrojnë banorët do t'i zgjidh problemet që kanë patur deri më tani. Figurën listën e votuesve, familjarët janë kurrë, pse prindi janë po figurojnë atje, a vetë familjarët nuk ka shprehur interesim marrë me regjistruar librin e vdekurve, po kanë problem për trashëgimi. Kurse, drejtori i administratës në komunën e Podujevës tha se nuk do të ketë falje për askënd pas kalimit të këtij afati mujor. Do gjoba kam e ka 20 euro për mos lemnim të lindjes, gjithësisht kam e qenë 50 euro për mos lemnim vdekjes në afatin e parapor me ligjë. Do të vlejë ndaj të gjithëve dhe nuk do të ketë pardon për askënd. Namani gjithashtu shtoi se këta vetëm po e zbatojnë ligjin për gjendjen civile të miratuar nga kuvendi Kosovës.